Në zonës përshëndetje, tema e sotme është Nata e Ustikës, një fragment nga vepra me të njëjtën titull e shkrimtarit Petro Marko. E lexojmë bashkë fragmentin. Unë nuk ngrihesha dot, unë e shikoja që vinte dhe nuk mundja të lëvizja dot, po pse vallë nisi të më rrihte zemra kaq fort? Sonja, thirrja ai në këmbë. Andrea, moj Andrea dhe më vërsul. Sonja, Sonja, më hodhi duart e saj në qafë, e putha në buzë, e putha në sy. Unë i mbaja mbyllur, kur i cela, pashë se dhe jo i mban të mbyllur. Lotët i rridhnin, i rridhnin. Atë ditë nuk që e mundur që të na linin të dilte. Atë ditë nuk që e mundur që të linin as një qas të vequar. Boshëja foli me doktorët. S'qe dhe s'qe e mundur të alironin. Se nuk ishte mirë, se nuk duhet të lodhej, se nuk duhet të largohej nga kurat, duhej vendimi i drejtorisë. Muha nuk më hikej. Ju luta Bozhës që të shkonte ai. Jo, bashkë erdhëm, bashkë do të ikim. Sonja nuk më ndahej, ishte e zbetë, e prerë, e lodhur, kollitej, më shikonte, qante. I dridheshin buzët dhe unë stosha dot asnjë fjalë. Por ajo vetë më pëshpëriste pa pushim. Moj Andrea, erdhe, erdhe. U erdhe në dolem nga sanatoriumi pasonjën. Te dera nuk pati forcë të fliste. Bozhja më futi kraun dhe ikëm në përnat. Pas dy ditësh, së tishtësja me shësonjën në përrugët e Romës. U ullëm në shkallët e pjaca Dispanja. Në afruan disa vajzat e reja, në duar mbanin lule. Me sa duket i shitnin, fola dy fjalë anglisht, nësimi anglez. Amerikan? Jo. Kanadez? Jo. Australian? Jo. Jemi partizan, u tha Sonja, e cila nga lullet që i blia mbante vetëm një trëndafil të kuq, akoma si përbuqe, dhe të tjera të akthente përsëri vajzave. Por ato nuk i mernin. Në mbrëmje vonë u kthyem në hotel. Pa ullur mirë, trokiti dera. Si shte e thënë të rinim dhe pak qas të panatrazuar njëri. Ishte Bozhoja. Hë Bozho, me ndonjë mision? Po, u likokon. Andrea, e di mirë se sa e dua. Ti e di mirë se sa të dua. Më shumë se motrën time. Po urdhri është kategorik. Ti duhet të nisesh me shoqet e tjera. Bozho, ti e di që nesër kjo duhet të kthehet prapë në sanatorium. Vazhdon kurat e dëgjove veti se që thanë doktorët. Dëgjo, Andrea, edhe unë ashtu fola. Po, po, urdhri është urdhër. Më thanë se do të shtrohet në spitalet tona. Ky është urdhër, por plumb. Ajo ngrit në këmbë, mu afrua. Më shikoi e trishtuar dhe revoltuar. Bozhoja doli. Duhet, Sonja, i thash. Nes në ndau Nata dhe jo të në ndaj dita. U ullë në buz të krevatit të saj. Zuri faqet me të dyja duar duke mbështetur bërryllat mbi gjunjët, dhe më dukë si kur i dridheshin, moj Andrea, po ndahemi. Ju afrova, i hoqa këpucët dhe e shtriva mbi krevat, hoqa dhon këpucët dhe u shtriva pransaj, tër natën e natës në prerin tim e mbajta. Asa jo e asu nuk u zhveshëm. Në bari, vinin njëri pas tjetrit të përgosurit nga Shqipëria. Kadriu ishte fare në vete, shante tokë e qiell që na vononin. Durim kadri, ne duruam në Ustik, gjëdurim, atje na presin, atje luftojnë, e ne këtu sigur të ngrirë. Nuk më ndahi ditë e natë, bashk ishim, të kujtohet qeni Fido, po italiani me një këmbë, pa tjetër që të kujtohet. Flisnim për to si kur të kishin ndodhur kush e di se në çko të largëta. Në fjalë rikriohet gjithçka, por mua më çuditë një gjë. Si nuk tha qovë dhe një herë të vetë me një fjalë për Sonjën, Kadriu. Në mbrëmje, në lemëruan të bëheshin gati për nisje. Në thanë se me ne do të ktheshin dhe 4 partizan të vdekur. Kishin vdekur nga plagët e rënda. I kishin sill gjyrë këtu më shpëtonin, por nuk shpëtuan. Misioni ynë kishte përgatitur 4 arkivole, të mbështjell me bezë të kuqe. Dhe gëzimi ynë që më në fund po niseshim, mori hijen e këtij pikëllimi.
4 luftëtarë që ktheheshin të vdekur në tokën tonë për të cilën urrëpatën. 4. Po Nikoja, po Maqoja, po Iloja, po Alqi, ku janë? A do të ketë kthim për ta, të gjalla të vdekur qofshin? Gati sa s'po më merre fryma. Natën u futëm në vapor. Vapori është ushtarak, askush të mos lëviz, na tha një oficer i ri. Këngë s'ka. Dola në kuvert, qielli plot me yje, dallgët përplaseshin. Era e vjeshtës së parë fishkëllente me furi. Vjeshta e parë. Prekja e parë e duarve të panjohura. Nata e fundit me të. Vapori zi çante dallgët. Era më rrihte fytyrën. Po ktheheshim. Larg ishim brigjet e Shqipërisë. Ne e njohim fytyrën e saj, si fytyrën e nënës. Po ajo, a do të na njohë? Se ne po kthehemi nga ferri, ndoshta na ka shpërfytyruar. A do të na njohë vallë? Nata e kthimit, natë pa gjumë në sy. Yt ishin kaq afër sa preknin katartin. Nga lindja nisi të zbarte. Brigjet aty dukeshin, aty në humbisnin nga syt. Ja, mali i tomorit, kadri, o vëlla, tomori ynë, ka rënë dëbor e parë. Dëbora e parë në liri, po ti çke, pse s'flet? E shkunda nga supet, a ju uli kokën. Andreja tha, ku po niseshim, shokut më lajmruan, qëfar i thash, fol. Sonja, i kapa të dy duart, mos ju luta, mos. Po Andreja, Sonja vdiq, kush e tha këtë fjalë? Kadriu jo se jo, po atëherë kush e tha? Nata në ikje. Ajo hedh gurin e fundit mbi gëzimin tim të tronditur, si këto dallgë. Për para do të më dalë nëna. Cila nën? Nëna ime, ose një nën tjetër. Buzët e saj do të dridhen, sytë e saj do të përloten, e do të thotë. Jeto, më ktheve, nëjës do të ndajme më kur. Dalë të të puthat ata sy që të kanë parë dritë, apo të kanë parë, se nata ka dhe yje. Ka apo s'ka yje nata? Më thua jeto. Ky ishte fragmenti, pra shkëputur nga Nata e Ustikës. Moj Andrea është në gjuhën ruse që do të thotë Andrea im. Moj është për emri pronor i imi. Po të ishte në gjinim femërore, do ishte moja. Moja Sonja, mund të thoshte Andrea Sonjës. Ndalemi në jetën dhe këmtarin e autorit pra të Petro Markos. Petro Marko ka lindur në fshatin dërmit të Himarës, në 1913. Unë nis vullnetar në luftën e Spanjës që në moshën 23 vjeçare. Kishte shkruar poezi që në rini, por përmbledhjen e plot të këtyre poezive ai botoi në vitin 1959 me titullin Horizont. Por edhe pse ka botuar poezi, ai mbetet një prozator i mirëfillt. Veprat e tij më të shquara në prozë dhe që përbën një moment te për të rëndësishëm në letërsinë shqiptare janë Një emër në katër rrugë i 1970-s, Hasta la vista, që flet për luftën e Spanjës, 1958, Qyteti i fundit, 1960, dhe Nata e Ustikës, 1989. Flasim rreth pjesës sonë, pra, çfarë subjekti ka romani Nata e Ustikës? Një gjithë romani në përgjithësi, dhe më pas fragmenti ynë. Në romanin Nata e Ustikës, Petro Marko rrëfen për betejat, burgjet, dashurit e ti në për Evropë gjatë viteve 30 dhe 40, pra gjatë periudhës e luftës së dytë botërore. Në vitin 1920, a i kthehet nga lufta e Spanjës, luft nga e cila i ka marrë dhe subjektin, personajet, ngjarjet e romanit të ti të famshëm Hasta la Vista. Një vit më vonë, u arrestua nga pushtuesit italian dhe u internua në ishullin e Ustikës, një ishull që ndodhet në veri të Sicilisë, së bashku me 600 të burgosur të tjerë që mund të ishin shqiptar apo që u takonin kombësive të tjera. Në këtë burg, pra në burgun e Ustikës, në mesin e mirat të plagosurve, ishte dhe grupi shqiptar, si dhe të tjerët, ky grup bëri rezistencë ndaj torturave, keqtrajtimit në këtë burg.
Prej këtej, pikërisht pra nga ky moment i jetës së tij, autori ka marrë dhe subjektin e veprës Nata e Ustikës. Është një roman me 380 faqe. Rrëfimi në këtë roman është karakteristik i Petromarkës. Petromarkës është dinamik, është i drejtë për drejtë, dhe në 20 faqet e para, ambientohemi aq shpejt me jetën, me personazhet, me vuajtjet e këtyre personazheve në burg, sa na duket sikur kemi një jetë të tërë që i njohim. Nata e Ustikës. Cila është tema e kësaj vepre? Tema flet për ngjarjet para dhe pas luftës së dytë botërore dhe internimin në burgun e Ustikës. Cili është rrëfimtari? Rrëfimtari është dhe personazhi qendror apo kryesor i pjesës, është Andrea Bora, i cili në vetvete përfaqëson dhe vetë autorin. Pra, themi që autori në një farë mënyre ja ka besuar rrëfimin e një pjese të mirë të jetës së tij këtij personazhi, pra Andrea Borës. Në roman ka dy linja të veprimit. Është linja e dashurisë mes Andreas dhe Sonjës, një bashkombëse të huaj, dhe gjithashtu është linja e jetës përpjekjeve qendresës të burgosurve në burgun e Ustikës. Disa veçori të prozës së Petromarkos. Është prozë realiste, dhe jo vetëm Petromarkoja, po gjitha autorët e brezit të humbur, Hemingway, Remarku, Theodor Dreiser, shkruajnë një prozë realiste, të vërtet, pasi ngjarjet që në përgjithësi kanë paraqitur në veprat e tyre, janë ngjarje ku ato kanë qenë vetë personazhe. Ka përbërës biografik. Tham që Andrea Bora është rrëfyesi i ngjarjes. Është tamam një zëdhënës i vetë autorit, i Petromarkos. Kemi përshkrim të gjallë të situatave dhe ngjarjeve. Po të kthehemi në fragmentin tonë, ne shohim që autori ka përshkruar me vërtetësi, me realizëm, me një gjallëri të jashtëzakonshme situatën dhe ngjarjen. Dhe gjithashtu, ajo që e quaj dhe risi të këtij autori në letërsinë shqipe është futja në ndjesitë apo botën psikologjike të personazhit. Fragmenti ynë, pra fragmenti kur grupi i shqiptarve që ishin dikur të internuar në Ustik, po ktheheshin për në Shqipëri, për në dhëun e tyre, është dhe pika kulmore e romanit. Kur pas kapitullimit të Italisë fashiste, të internuarit tashmë janë liruar dhe po kthehen në vendet e tyre. Shqiptari Andrea Bora dashuron slaven Sonja Martinovic. Tham që në këtë vepër, ndërthurën bukur dy linja të veprimit, linja e dashurisë Andreas me qendresën dhe udhëtimin drejt atdheut të burgosërve të burgut të Ustikës. Kthehemi në element të tjerë. Cilët janë personazhet kryesor apo dhe personazhet të tjera në pjesë? Dy personazhet kryesore janë Sonja dhe Andrea. Sonja ndoshta nuk përshkruhet shumë, por nëpërmjet qëndrimeve të saj nën kuptohen veçoritë e saj, tiparat e saj, është një vajzë e bukur, e zbet dhe dopët nga sëmundja, sepse është e sëmur, e cila do të sakrifikon të gjithë shka dhe jetën për hir të dashurisë, të asaj dashurie që ajo kishte për Andrea. Po Andrea është një ideal simpatik, pra i pashëm, me idealet e ti, por dhe me një dashuri të pakufishme, të pashoqe për Sonjën, pa paragjykime, dhe i përgjegjshëm për atë që kërkonte dhe bënte në të vërtetë. Pas figurës së tij e tham dhe më parë që fshihet vetë autori, pra vetë Petromarko. Personazhe të tjera, pra personazhe dytësore, janë Bozhë, Kadriu, Alqi, Ilo, Maqo, Niko. Dhe të gjitha këto personazhe, autori i individualizon edhe qofë në përmjet të emrit. Për shembull, kur ne përmendim emrin Bozhë, me njëherë nga shqiptimi i këti
emri, kuptojmë që kemi të bëmi një bashkombas të sonjës, pra një ushtar slav dhe jo një ushtar shqiptar. Kadriu është bashkombas, bashkluftëtar, shok i ngushtë me Andrean, është mbështetës i tij. Ndërsa, personazhet që do lexoj, Alqi, Ilo, Maqo, Niko, janë bashkombës dhe bashkvuajtës të Andreas, por të cilët për fat të keq nuk mundën të mbijetonin torturave në burgun e Ustikës, pra nuk u kthyen dot të gjallë në atdhejun e tyre, si gjithë të tjerët. Është një pjesë ku, veçanërisht fragmenti ynë, një pjesë ku mbizotëron tragjikja, pra elementi tragjik. Kemi vdekjen e njërit personazh kryesor, Sonjës, dhe tragjizmi në këtë pjesë realizohet në përmjet tri pikëshit. Andrea tha, kur po niseshim, kemi tri pikëshin, Sonja kemi përdorimin e tri pikëshit. Si që e dim, tri pikëshi është një shenjë pikësimi që lë vend lexuesit për të përsjatur, për të hyrë në nënkuptime apo në mbishtresime të tjera të gjuhës, të fjalive kështu me radhë. Tjetër, tragjizmi realizohet gjithashtu edhe në përmjet detajit të prekjes së duarve, i kapa të dy duart, ose ishin dy duart e para që prekja është një fjali në fragment. Po kështu, thirori dhe pastirmat, si mos, kanë një vend të rëndësishëm në përshkallëzimin e tragjikës në pjesë. Mos, ju luta, mos, pra është momenti kur Andrea merë lajmin e vdekjes së Sonjës nga bashkë kombasi i ti Kadriu. Apo dhe shprehjet, po ndahemi, ajo hedh gurin e fundit mbi gëzimin tim të tronditur, kës është urdhër, por plumb e shprehjet të tjera që ne i kemi të pranishme në tekst. Mesazhi i kësaj pjese, mund të nxirret mesazh si për linjën e parë të veprimit, dashurinë e Andreas me Sonjën, ashtu dhe për linjën e dytë, pra qëndresa e të burgosërve në burgun e Ustikës. Në lidhje me linjën e parë, ne mund të themi dashuria nuk një komsi, sepse në fakt ne kemi Andrean që dashurohet me një vajzë me komsi të huaj, me komsi ruse, që për thënë të vërtetën është dhe një risi në letërsinë shqiptare të asaj kohe. Dhe për linjën e dytë mund të nxjerrim si mesazh që asnjë kamp, asnjë vend tjetër nuk do mund ta tjetërsonte karakterin dhe dashurinë për vendin që ka njeriu, vend për të cilin ka luftuar dhe ndoshta ka dhënë dhe jetën si shumë luftëtar që ne i shohim në pjesën tonë. Çfarë hasim në rrëfimin e Petro Markos? Në rrëfimin e tij në këtë roman kemi ose ky rrëfim shquhet për një intensitet të lartë të veprimit dhe për një dinamizëm të jashtëzakonshëm. Duket pikërisht intensiteti dhe dinamizmi nga mënyra se si janë ndërtuar dialogët mes personazheve, që në të vërtetë, pra për të thënë të vërtetën, dialogët personazhet nuk janë aq të shumtë, por zën një vend të dukshëm në vepër. Dialogët janë me fjali të shkurtra, të prera, shpesh janë thjesht pyetje nga njëri personazh dhe përgjigje të personazhit tjetër. Gjithashtu, mendimi i fjalive të shkurtra, siç e pam, plotësohet dhe nga tri pikësh, kemi her pas here një lënje të mendimit në mes. Dhe pikërisht, kjo lënje e mendimit i jep fjalis, fragmentit, paragrafit, një tjetër vlerë ideo-emocionale. Pra, e fut lexuesin në të thella, pra në mendime. Duke e përfunduar, çfarë do thonim për Petro Markon në lidhje me veprën Nata e Ustikës, por edhe në lidhje me veprat e tij në përgjithësi? Do thonim që ai është lakonik, pra flet pak, por nuk kuptohet shumë nga fjalët e tij. Ngjan afrohet me Hemingwayin, për arsye se ato ishin përfaqësues të njëjtës rrymë, të autorëve të brezit të humbur. Personazhe pra që flasin pak, por zbulohet shumë në përmjet botës psikologjike të tyre. Së dyti, do thonin që i moshon anës psikologjike, që lidhet dhe me veçorinë e parë. Dhe këtë gjë, a i arrin, pra që të ndalet në anën psikologjike të personazheve, a i përdor dendur dialogun dhe monologun. Dialogu është i kursyer, sepse ne e pam që shpesher
ai e ndërpret duke vendosur tripikëshin, ndonjëherë kemi edhe dialog të sipërfaqshëm, thjesht për të kaluar një situatë të caktuar mes personazheve, por dhe i shoqëruar me monolog. Pra, personazhi njëkohësisht dialogon dhe hyn në ato mendimet, përsjatjet e veta. Gjithashtu, kjo gjë, pra kombinimi i dialogut dhe monologut na krijon një gjendje psikologjike të jashtëzakonshme të personazheve. Përsa i takon përshkrimeve. Teksti është rrëfyes, por në tekstet rrëfyese hasim shpesh dhe përshkrime të gjata të personazheve apo të situatave, të vendeve ku gjenden personazhet. Por te ky autor përshkrimet janë të pakta. Kontrastet dhe detajet që përmbajnë lakonizmin, pasi ne thamë që është lakonik, janë në përgjithësi të dhëna me gjeste nga ana e personazheve. Kemi tërheqjen apo prekjen e duarve mes Andrea Borës dhe Sonjës. Kemi vendosjen e kokës së vajzës mbi supin e djalit. Pra këto janë detaje të rëndësishme që flasin për lakonizmin e autorit. Dhe gjithashtu që japin një gjendje të plotë të ndjeshmërisë së këtyre personazheve. Dhe së fundi, natyra përshkruhet pak, por deri në atë masë sa ajo është funksionale dhe merr shpesh vlerë simbolike. Në një fragment ku tregohet lëvizja e të burgosurve drejt burgut të Ustikës, thjesht nata në të cilën udhtonin nëpër det, nëpër ujë, merr një vlerë simbolike të jashtëzakonshme. Ky ishte një koment rreth pjesës Nata e Ustikës. Takojmë së bashku orën tjetër.